Përshëndetje. Meqense më 20 gusht qyteti i Tetovës do të votojë në zgjedhjet për Këshillin Komunal, ne si Portal Story do zhvillojmë një cikël intervistash me bartësit e listave të partive politike, me të cilët do diskutojmë për problemet që ka qyteti i Tetovës. Intervistën e sotme do ta zhvillojmë me bartësin e listës nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare, Visar Palloshin. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë fillimisht ta tregoj cilat janë disa nga problemet më të mëdha të kryeqendrës së shqiptarëve, siç e keni edhe sloganin. Po, Tetova ka shumë probleme. Mirpo, problemet më të mëdha që janë në Tetovë janë problemet me kaosin në trafik, me ujin e pishëm, me papastërtin, hapësirat e pakta me gjelbrim apo me parqe dhe shumë probleme të tjera, mirpo këto janë problemet më kyçe do kisha thënë, të cilët ballafaqohen qytetarët e Tetovës çdo ditë. Me që e përmende si fillim kaosin komunikacion, cili është propozimi juaj për zgjidhjen e kaosin komunikacion, por edhe parkingjeve? Kaosin e komunikacion mund të zgjidhet vetëm me anë të vendosjes së parkingjeve sa më shumë të kemi në qytet. Ku flasim për parkingje, flasim për parkingje në kate apo garazha në kate, të cilat i parashohim të jenë në 4 pika kyçe apo në hyrje të Tetovës. Gjithashtu për të bërë zgjidhjen e këtij kaosi të trafikut, ne parashohim që sa më shumë rrugë të kemi rrugë një kashe. Dhe me këtë lloj normalisht do të zvoglohet numri i automjeteve, por gjithashtu edhe për si faktor tjetër i cili ndikon është edhe vendosja e shtigjeve për bicikleta dhe trotinete, ku qytetarët sa më shumë të përdorin trotinete dhe bicikleta, që mos ketë shumë automjete në rrugë dhe mos krijohet kaos i tepërt. Sa i përket hapjes bulevardeve, është një temë që shpesh është diskutuar, shpesh është premtuar, por deri më tani asgjë. Si mendon, sa do ta lehtësonte hapja e bulevardit Blagoja Toska komunikacionin në qytetin e Tetovës? Hapja e bulevardit Blagoja Toska shumë do ta lehtësonte qarkullimin apo lëvizjen e automjeteve dhe qytetarëve, domethënë të cilët frekuentojnë atë pjesë. Mirpo tani më veç e pam se kryetari i komunës i filloi punimet vetëm për në kohë kampanje edhe për të bërë një promovim të kampanjes së tij, mirëpo e ndë tani me muaj me radh e kemi aty atë ekskavatorin ku vetëm për qindra metra domethënë është hap një teren, mirëpo pjesa tjetër ka ende probleme me pronat e personave private, të cilët janë domethënë folim për atë pjesën e bulevardit Blagoja Toska. Prandaj domethënë është si parim në ndërtimtari që një punë duhet fillohet edhe të kryhet deri në fund dhe jo të bëhet punë gjysmake, ku vetëm me disa qindra metra do t'i mashtroj qytetarët se ka filluar apo është duke punuar diçka aty. Një tjetër problematik është edhe betonizimi. A keni një plan ju se si ta gjelbroni qytetin dhe ta zgjidhni këtë problem? Po, është fakt se kemi shumë ndërtesa, shumë ndërtime në Tetovë. Plani jonë është që të tentojmë që në çdo lagje të parashohim faktikisht të ketë të parashikuar parqe të vogla apo kënd për lojra për fëmi, ku qytetarët dhe të kenë mundësi ato të lagjes më shumë, por edhe të tjere të cilët e frekventojnë atë lagje, të zhvillojnë aktivitetet e tyre sportive në atë pjesë apo rekreacion në atë pjesë të lagjes. Një tjetër problematikë është edhe mungesa e ujit për pije në shumë lagje të Tetovës, edhe në për vende rrës sharrit. Çfarë mënyre keni për ta rregulluar këtë problematikë? Sa i përket kësaj pyetjes, tani më veç kemi edhe informacione se në fshatrat e malësisë të Tetovës, konkretisht në Shipkovic, uji për pije ka qenë, domethënë, me anë të medjave, komuna edhe me anë të medjave të ndryshme i kanë informuar qytetarët se nuk është i mirë uji për pije, sepse ka pasur ndotje. Mirpo nga përvoja jonë dhe nga sektorët të cilët i kemi, të cilët merren me atë çështje, është bërë një prolllogaritje ku vetëm nevojitet vetëm 50 euro mirëmbajtje atyre pikave të grumbullimit të ujit që i kemi. Konkretisht për Shqipkovicën i kemi 5 pika të grumbullimit të ujit, domethënë është kostja do të ishte vetëm 50 euro në muaj,
për mirëmbajtjen, flasim vetëm për koston e preparateve të cilat përdorim për ta pastruar ujin. Sa i përket saj pyetje, në propozimi jon dhe zgjidhja jon për këtë problem është që sa më shumë mjete të ndajmë nga buxheti i shtetit apo buxheti Republikës së Maqedonisë së Veriut, sa më shumë mjete të vinë në Tetov, konkretisht 10 fish më shumë të kemi në Tetov, me anë të cilës do të menjanohen dhe do të riparohen një pjesë e sistemit të ujësillësit për qytetin e Tetovës, pasi që e kemi një sistem të ujësillësit qindra vjeçar, konkretisht 90 vjeçar, ku kemi gypa edhe të azbestit, të cilat edhe janë të ndaluara me ligj që të përdorem për ujë për pije. Edhe normalisht në projektet e reja, të cilat do të financohen edhe nga qeveria, më pak nga buxheti i komunës së Tetovës, do të parashohim që të kemi me standarde sa më të mira ato gypat e ujësillësit që mos të kemi helmim apo mos të ndikoj negativisht në shëndetin e qytetarëve. Problemi me qente ndacak vazhdon të jetë nga problemet më evidente që përballen qytetarët e komunës së Tetovës. A keni një plan se si do të eliminohen këto qente ndacak? Plani jonë për këtë është të krijohet një strehimore për këta qente ndacak. Vetëm me anë të strehimores këta qente mund të menjanohen, edhe mund të nuk do të ndikoj, domethënë nuk do të rrezikoj qytetarët nëse ato qenë janë të strehuar në një vend të posaçëm. Sa i përket kontratave fiktive, të doja një koment tuaj. Kontratat fiktive tani më janë bë një kamp në kohë fushate, në kohë kampanje zgjedhore. Kryetari aktual është duke nënshkruar kontrata fiktive me qytetarët. Kur them për kontrata fiktive, them për kontrata të cilat ato qytetarë nuk do të paguhen, por vetëm janë me kontrata komuna me qytetarin, ku ata qytetarët nuk do t'i marrin të hollat apo mjetet e tyre të cilat janë të parashikuara në kontratë. Prandaj ju bëj apel qytetarëve që mos bien prej këtyne mashtrimeve të kryetarit apo gënjeshtreve të kryetarit komunës, sepse në atë mënyrë ai vetëm tenton t'i manipuloj qytetarët se do t'i punsoj. Sa këshilltarë prisin që të fidonin në këto zgjedhje? Ne presim numër të mjaftueshëm të këshilltarëve që të formojmë shumicën në këshillin e komunës së Tetovës. Dhe për fund doja një apel për gjithë ndjekësit e medias tonë online dhe për gjithë votuesit e Tetovës, ta themi kështu. Apeli jonë është ta votoni Partinë Demokratike Shqiptare, votoni listën e Partisë Demokratike Shqiptare, sepse vetëm ashtu mund ta kthejmë dinjitetin e tetovarëve dhe ta kthejmë Tetovën në kryeqendër shqiptare. Ta kthejmë Tetovën tetovarëve. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit.